Përshëndetje të nderuar teleshikues, sot është dita e Fitër Bajramit dhe ne përfitojmë nga rasti të urojmë gëzuar të gjithë besimtarët musliman shqiptar kudo ku janë. Për ata që agjëruan për gjatë muajit Ramazanit, në një rast të tillë thuhet Zoti ju apranoft agjërimin. Natyrshëm sot kemi zgjedhur të flasim për Islamin dhe shqiptarët, njësoj si të martën e 25 dhjetorit të vitit kaluar, ditë Krishtlindjesh, folën për besimin e krishterë dhe problemet e kishës katolike. Thuhet shpesh se ekzistenca e besimeve të ndryshme e bën Shqipërinë një vend tolerant me harmoni fetare, por ai jemi gjithmonë tolerant me njëri tjetrin për çështjet e besimit. E vërteta që nuk na pëlqen ta themi me zë të lartë është se një pjesë e opinionit publik, e rritur në ateizmin e egër komunist, ndjen prej besimtarëve praktikant një lloj bezdie që lidhet pikërisht me pamjen e jashtme, me aspektin e jashtëm, të tjenëve me mjekër dhe pantallona treçerekshë dhe të vajzave me shami në kokë. Për shumë kënd, madje njerëz publik si Ismail Kadare e kanë shprehur hapur se Islami jo vetëm është demode, por nuk është as besimi origjinal i shqiptarëve. Partizanët e kësaj rrymë mendimi thonë se Islami madje bie ndesh me aspiratën europiane të popullit shqiptar në rrugtimin e tij drejt një Europe të ngritur mbi trashëgimin kulturore judeo-kristiane. Po ashtu, ekziston një amalgam islam botë arabe që qëndron varur si një rrezik i përhershëm sa kohë ndikimi nga rrymat e islamit politik dhe radikal është i pranishëm dhe madje gjeti një shprehje duke shpërthyer në shembuj më të qartë me pjesëmarrjen e shqiptarëve nga Shqipëria dhe Kosova në shtetin islamik, madje duke u dalluar për mizoritë e tyre atje siç ishte edhe rasti i famkeqit Lavdri Muhaxheri e të tjerë. Por studiues të huaj, më të kujdesshëm të reislamizimit të Shqipërisë dhe krejt Ballkanit, flasin për një islam ballkanik e madje europian. E vërteta është se identiteti fetar në Shqipëri ka qenë gjithmonë një nënt kategori e identitetit kombëtar, të paktën që nga koha kur Pashkovasa shkruante mos shikoni kisha xhamia feja shqiptarit të shqiptaria. I ftuari sotëm është dikush mjaft i ditur që e njeh mirë këtë realitet për cilin sapo fola, një besimtar praktikant, ish-kryetar i Komunitetit Shtetëror të Kulteve. Zonja dhe zotërinj Ilir Hoxholli. Zoti Hoxholli, mirë se erdhët në program. Mirë se u gjeta. Keni agjëruar dhe ju si shumë besimtar praktikant për gjatë muajit të madhrueshëm të Ramazanit. Përse duhet dhe çfarë simbolizon agjërimi? Është një shenjë sakrifice? Ajo mund ta quash shenjë sakrifice, po do të futesh pak edhe në një aspekt social. Paktën domethënë se si e kuptoj unë në veten time dhe çfarë më bën të ndihem mirë gjatë kohës që një muaj agjëroj. Më bën ndihem shumë mirë 11 muajt e tjerë, them drejtën, sepse në 11 muajt e tjerë çdo gjë është e lejuar dhe ti automatikisht ndihesh shumë i gëzuar, shumë i lumtur dhe njeriu ka nevojë për disa kufi për të kuptuar se çfarë ka arritur në jetë. Është një lloj si thua për shembull atleti 100 metrëshit fitoi doli i pari, po do një që rrit aty që arriti domethënë në fund të saj. Dhe 30 ditët e Bajramit, 30 ditët e agjërimit kanë një kulminacion që ishte dita e sotme, që ishte Bajrami, është si një lloj certifikate ku pas një aktiviteti shumë të gjerë, shumë të madh, njerëzit marrin atë mirënjohjen, shpërblimin dhe ajo kthehet në një gaz, në një hare dhe janë 30 ditë që ndalohen të lejuarat për një kohë caktuar, pra nga momenti i imsakut ose agimit siç quhet deri në perëndimin e diellit. Të them të drejtën në një batut një herë me një shokun tim, po më thonë dhe tha, ore tha, si është e mundur, tha 30 ditë, tha uria, tha diçka e frikshme. I thash mos u frikso, thash nga uria besimtarit, po frikso nga ata që nuk ngopen kurrë, thash ata po e varfërojnë këtë vend. Kështu që sa të ketë njerëz që do agjërojnë dhe që janë të uritur për hir të Zotit, gjithmonë vendi është mirë. Kur shtohen ose siç është për shkak një shprehje, mos gabohem, se duhet të jemi saktë, po duket se është Izet Begoviçit që thot ruja thot nga kafsha e uritur dhe nga njeriu i ngopur. Duket se do deviju pak. Mirë, jo, një pyetje se duhet u flasim dhe teleshikuesve që detyrimisht ndajnë besimin islam, një ditë si kjo sotmja, por që të paktën një pjesë e mirë, një pjesë tolerante, një pjesëmarrëse në gëzimin e tjetrit, urojmë me sinqeritet gëzuar Bajramin. Çfarë dallon Bajramin e sotëm, apo Bajramin e madh nga Bajrami i vogël? Atëherë, unë të thash që Bajrami i madh është fakti që ti ke pas 30 ditëve të agjërimit, sepse njihet më tepër Bajrami i madh dhe Bajrami i vogël ka marrë një konotacion për shembull nga pjesa e njerëzve të thjeshtë, të njohur për shkak të madhësisë. Po, unë prandaj e thash në mënyrë më kurse ajo quhet Kurban Bajrami, më popullore. Kurse kjo që kishim sot është Fitër Bajrami. Fjala Fitër
quhet natyrshmëri, pra rikthim në natyrshmëri, pra rikthimi në 11 muajt e tjerë të vitit. Dhe prandaj ka emrin fitër. Dhe kjo është, po themi, si më thënë, ana simbolike dhe ana më e gëzueshme që mbyllet komplet agjërimi. Kurse Kurban Bayrami ka lidhje me historinë e Ibrahimit, profet I cili normalisht ju shfaq në ëndër, pasi bëri një premtim që tha, unë nëse do m'japësh një djalë për shkak të pamundësisë për të patur një fëmijë deri në pleqërinë e thellë, tha unë do ta bëj kurban për ty. Dhe në këto momente, pasi djali erdhi në jetë, po Zoti nuk ja pranoi duket kurbanin? Po, dhe pasi erdhi në jetë Zoti ja kujtoi me një ëndër, si për të thënë një premtim të dhënë. Dhe e las provën për shkak të besimit që kanë profetët, dhe e las provën deri në momentet e fundit. Dhe në momentet e fundit, kur as djali dhe as jati nuk u tërhoqen në asnjë moment për çuar premtimin e Zotit deri në fund, atë që ai kishin premtuar, në ato momente asgjë nuk funksionoi. Pra me madhështinë e tij Zoti nuk e lejoi që as tika të priste, pra nxori disa gjëra jashtë ligjeve njerëzore dhe jashtë ligjeve fizikës që ne njohim, dhe në fund fare zbriti një kafsh, që ishte dash, për të dhënë dhe një mesazh tjetër, që kurban për Zotin nuk bëhet njeriu. Prandaj dhe çdo lloj se mora të fillimin tënd që ishte nuk ka kurban as në shtet islamik dhe as kudo. Kurban nuk mund të bëhet njeriu. Jeta është e shtrenjtë, është dhuratë nga Zoti dhe merret vetëm nëpërmjet tij. Kështu që çdo lloj konteksti tjetër I ardhur është si thua në burimin e ujit që rrjedh I kulluar nga malet, dhe ti pastaj mbush një gotë ujë, pasi ka marrë gjithë papastërtitë e qytetit, ka marrë gjithë papastërtitë e interesave, ka marrë gjithë papastërtitë e naftës, ka marrë gjithë papastërtitë e shteteve për të mbajtur pushtetin, ka marrë gjithë në fund fare, po pi dhe unë një gotë ujë nga Kurani. Nuk është më Kurani aty, kur e pi në fund fare, duhet të shkosh te fillimi. Aty ku është burimi, ku normalisht nuk bëhet fjalë, është një fe e paqes. Tani imagjinoje një fe që të jep ty 30 ditë ta agjërosh. Si ka lindur tradita e agjërimit? Ka qenë dhe mbopit në përparshëm. Është ajet kuranor që thotë. Sigurisht, edhe thotë agjërimi ka qenë obliguar. Agjërimi ka qenë obliguar thotë për popujt e më përpara se ju. Dhe është një trashëgimi e ringjallur shumë fuqishëm në originalitetin e vet më të mirë që është në Islam. Dhe do të thotë që agjërimi përtej kreshmës që kanë disa ndalesa, po jo të gjitha, në Islam është që nuk lejohet as të pihen dhe as të ushqehet, edhe deri domethënë në një kohë caktuar edhe të marrëdhënieve seksuale. Pastaj çdo gjë rikthehet me perëndimin e diellit. Ky është një nga adhurimet më fantastike. Pse është më fantastike? Sepse ka agjëruar për të parë vet. Kujton? Them drejtën, mbaj mend diku 88 ka qenë era parë fare. 88? Po, në kohën e Endrit. Sa vjeç ke qenë? I bie 14 vjeç. Kusht të folin? Gjyshja. Gjyshja ka qenë një personazh, ato gjyshet e dashura dhe me ato nathat e bardha, që na mësoni dhe ne jetë kuranor, na mësoni dhe me Zotin e gjitha dhe I thonte për shembull mamaja ime gjithmonë që po kujdes se do na flasi diku, është akoma I vogël, dhe unë 7 vjeç kam ditë diku një 6-7 sura të Kuranit, kanë qenë disa libra të vjetër, kaf nga ato që po ti preket do t'i japi me kujdes se griseshin. Dhe aty domethënë për të parë pata kontaktin e parë, një ndjesi fantastike me Zotin. Aty kam provuar edhe të falem fshehurazi në shtëpi, mbanin ato librat fshehurazi, domethënë deshti Zoti që nuk isha shumë fëmijë llafazan që të flisje më tepër se ç'duhet, aty krijoja probleme familjes. Me siguri besoj e mban mend faljen e parë sheshit Skënderbej me Haxhi Hafiz Sabri Koçin, diku nga 91-shim, duket në dhjetor ka qenë. Ka qenë ajo e falja parë fare ka qenë me hapjen kur hap xhamiat e Mbeut, që u hap xhamiat e Mbeut, ajo kanë qenë, domethënë një nuk ishte se e kuptonim shumë, se pastaj domethënë njeriu kalova në fazën e adoleshencës dhe në momentin e tillë pastaj fillon të besimi, njeriu është pak e vështirë që ti kuptoj realisht të gjitha ato që Zoti I ka dhuruar që nga krijimi, që nga universi, galaktike dhe gjitha, nuk jemi si tani që jemi të thelluar dhe arrim të ndajmë mirë gjërat. Dhe mbaj mend domethënë që fillova ta frymëntoja xhamin, mirë po këto të vjetrit, si duket me atë pjesën e besimit që kishin, më thoshin, "O baba, ti kur të rritesh ke kohë më u fal." Dhe normalisht në adoleshencë neve nuk është se ndoqëm më shumë rregull. Pastaj u deshte prap një kohë, domethënë, që të riktheheshim, ishin vitet 2000. Edhe me një rikthim që ishte më I plot, kuptohet. Falesh rregullisht? Po. Falem dhe ja ke edukuar të familjes tënde? Dhe edukuar po jo imponuar. Jo.
Si duhet ta kuptojmë këtë? Që ata të shikojnë modelin. Marr shkas nga kjo foto e mrekullueshme e Reutersit, që tregon sot faljen e besimtarëve, se për ndoshta për teleshikuesit duhet ta sqarojmë. Është një foto e agjencisë Reuters, koleg. Ky është edukim. Ku kemi një voglushe e cila, kjo në fakt me dilem ta nxjerr mos ta nxjerr, por përderisa ka bërë xhirën e botës dhe është bërë virale, zgjodha ta nxjerr, kemi bijit besimtarë sot në sheshin Skënderbej duke falur faljen e namazit quhet? Faljen e namazit. Faljen e namazit, pra, sot në mëngjes. Kjo është edukim, thoni ju, nuk është imponim? Jo, kjo është edukim. Imponim do të ishte nëse jatin do të shikojmë në i dorë duke ja ul kokën ose duke thënë ul ose. Jo, kjo është edukim dhe kjo është pjesa që neve unë e kam dhe në familje. Që do të thotë unë nuk i imponohem fëmijëve të mi. Edhe ti them për shembull vajzës të vendosin nesër shamin, jo, është zgjedhja vet. Nuk i them djalit tani ti hajde duhet falësh 5 herë në ditë, jo. Ama kush është edukimi? Edukimi është që ata të më shikojnë mua që falem në shtëpi. Dhe nëse i pëlqen jeta që bën baba i tyre, duke qenë mi rregull, duke qenë më pak probleme se pjesa tjetër e shoqërisë, ku duke i dhënë një lloj edukimi që mos këtu birë, kjo nuk lejohet, kjo kështu. Vërtet besimi të udhëheq në jetën e përditshme? Shumë. Kur je në makinë në rrugë dhe të vjen të shash, nuk shan? Nuk, tani ne jemi njerëz, nuk më themi tani, jo, engjëj nuk jemi. Si duhet kuptuar, sepse unë të ndjek në rrjetet sociale, ti je mjaft aktiv dhe për shkak të angazhimit tënd me bamirësi, cilën do ta prekim në pjesën e tretë të programit. Dhe shoh që je një praktikant, domethënë larg edhe asaj klishes që unë përmenda në fillim dhe jo më kot e përmenda atë lloj klisheje të disa besimtarëve praktikant me pantallona treçerekshe apo me mjekër, ti nuk je komplet larg kësaj klisheje, por nga ana tjetër je një besimtar praktikant. Kështu që natyrshëm më lind pyetja në jetën tënde të përditshme, si ndërvepron besimi me këtë që ti sapo the, je më pak probleme se të tjerët. Tani, po të marrim rastin për shembull, po ngelim një shembull konkret, siç është për shembull trafiku. Në Tiranë, domethënë ka momente që trafiku bëhet të i bezdisshëm. Dhe gjatë gjithë kohës, për shembull, unë e kam shumë më të lehtë se dikush tjetër. Do dëgjoj Lalieri. Jo, po. Lalieri tash nëse na lehtësoni çik më shumë trafikun, po unë e kam në një pjesë tjetër që gjatë kohës që unë kam trafik, mund ta kaloj ato me përmendje ndaj Zotit. Dhe gjithmonë gjërat qetësohen shumë brenda vetes, edhe kur ka një trafik. Dhe nuk është çështje se ne kemi trafik, ne kemi edhe një për shembull unë i rri deri në fund kolonës time për të mos kaluar dhe për të mos bërë atë tipin e të fortit ose atë tipin që ka punë, se zakonisht to tipat që bëjnë të fortin dhe kanë punë, nxitojnë për të pirë një kafe 5 minuta aty dhe domethënë këto janë si më themi ato acarusit e asaj. Unë e shikoj Islamin nëse realisht do t'i kishim njerëzit besimtarë. Edhe nëse është ora 1 natës, e di që nuk ka policë. Unë respektoj të kuqen. Ndaloj makinën dhe pres. Edhe nëse ka një këmbësor që do të kaloj, do ta respektoj. Pse? Sepse unë këtë e lidh me shpërblimin e Zotit. Sepse në çdo gjë tjetër, Kurani kur ka zbritur është mbyllur në momentin dhe nuk kanë qenë makinat, pavarësisht se shenjat i ka dhënë të zhvillimit të teknologjisë dhe të ecjes përpara, të industrisë që do të ketë dhe makina. Por çfarë ndodh? Ndodh që rregullat e qarkullimit rrugor nuk mund të parashikoheshin më në Kur'an sepse ajo është 1400 vjet përpara. Por kanë thënë çdo gjë e cila rregullon jetën e komunitetit në cilin jetoni dhe nuk bie në kundërshtim me Zotin, ajo futet dhe merr një lloj ligjin sikur të jetë prapë brenda pjesë e fesë. Që do të thotë, në momentin që unë respektoj tjetrin, që ai të kaloj, ka përparësinë ai të kaloj, dhe është një gjë që a e rregullon jetën tonë? E rregullon. Atëherë unë me këtë nuk kam nevojë të kem policin atje që të më presit të vej fletën e gjobës ose të zgjas kokën. Jo, më mjafton shikimi i Zotit dhe ndaloj në të kuqe. Dhe një moment imagjinoj sa e bukur do ishte bota kështu, po. Edhe një moment fundit për muajin e Ramazanit, gjatë të cilit përpara se të kalojmë pjesën e dytë, pjesën e marrëdhënies shqiptarëve me Islamin, kemi parë shumë iftar. Iftari për ata që jo detyrimisht kanë njohuri mbi besimin islam, jo se besimtarët patjetër që e dinë, është momenti i thyrjes së agjërimit. Kemi shumë shtrime iftarësh nga jo besimtarë, pra jo komunitete besimtarësh, po kryesisht nga politika, nga funksionarë të ndryshëm. Shërben diçka, është një lloj hipokrizie, një lloj
Domethënë, si e sheh? Të thuash hipokrizia është fjalë e rëndë shumë. Sepse, shiko, këtë mund ta thonte shumë prej besimtarëve, po unë nuk do të doja kursesi ta pranoja që se gjëja më e lehtë që bëjmë ne shqiptarët është gjykimi. Dhe ngaherë marrin dhe pozicionin e Zotit për të kuptuar se për çfarë shtron dikush një iftar. Unë nuk mund të paragjykoj as iftarin e kryetarit të opozitës, as iftarin e kryeministrit, as iftarin e kryetarit të bashkisë. Në fund fare gjithë secili e ka për shpirtin e vet. Është në dorën tënde të marrësh pjesë në atë iftar, nëse ke probleme, ke gjëra që nuk ndihesh i qetë, është shumë thjesht mund të thuash nuk vjen iftarin tënd, mund të ikësh ta hash iftarin me jetim, me të varfër ku mund ndihesh dhe më mirë. Por kurse si, domethënë nuk mund ta mendoj që ky iftar mund të japim ngjyra për shembull të një shfrytëzimi që mund ta ketë ai për pjesën e hipokrizisë apo pjesë politike. Në fund fare gjithë secili domethënë e ka për veten e vet. Ajo ç'a do doja unë dhe që kam parë domethënë e kam vlerësuar ka qenë kisha katolike ku në festat e veta i kanë festuar gjithmonë me të varfrit. Dhe kam mendur që dhe Komunitetit Myslimanët të vijë një moment që të ketë iftare të mëdha dhe të jashtëzakonshme me jetim dhe me të varfër. Dhe biles domethënë e kam pas propozuar shpeshherë që ama në hapeni ditën e parë me jetimët dhe me të varfrit më boll vetëm me këtë pjesën e politikës dhe vetëm. Sepse kam qenë vetë i ftuar në disa iftar. Në momentin e parë kur më kanë ftuar kam pasur siklet për shkak se unë nuk jam besimtar. Dhe pastaj ka qenë kurioziteti profesional dhe njerëzor i natyrshëm që më ka bërë të marr pjesë. Dhe sinqerisht kam menduar përse në iftar, se që tek e fundit është një moment reflektimi, një moment edhe me shpenzimet e tjera, të mos jenë pikërisht ta njerëz. Sinqerisht, me këtë që më the, më dolet, domethënë sikur të më kishe lexuar mendimin. Jo, ka dhe diçka, ka dhe një moment për shkakun që iftari mund tipet edhe mund shikohet edhe si një pikë takimi ku ti mund të prezantohet, se dhe një nga detyrat për shembull edhe komunitetet fetare është të prezantojnë atë çfarë praktikojnë. Domethënë e shohin edhe si një moment ftese. Ftese. Mund ta shohësh edhe një si moment ftese dhe kjo ka moment komunikimi. Moment komunikimi dhe ti mund është një tavolinë ku ti dhe mund të pyesësh pak më shumë për gjërat që qartë. Po që sigurisht janë nxorë atje tek që kemi për shumë për zemër, tek pjesa e jetimëve dhe e bamirësisë. Unë këtë vit kam marrë pjesë masi iftar vëlla, kështu që Të nderuar teleshikues, kemi ardhur në fund pjesës së parë, do të rikthehemi më një herë pas pak kemi me Hoxholli, i cili ka qenë kryetari i Komunitetit Shtetëror të Kulteve në periudhën 2013-2015, do të flasim pak dhe duke qenë që nuk ka asnjë post në Komunitetin Mysliman shqiptar, duke qenë që ka pasur një post drejtues në një institucion shtetëror mbi kultet, ka një uri të theksuara, ka një uri mbi islamin, marrëdhënien që shqiptarët kanë me të, kështu që qëndrojmë ne do ta prekim këtë çështje deri diku delikate për disa në pjesën e dytë të programit. Rikthehemi sërish në studiot e nderuar teleshikues, pas kësaj ndërprerje jemi me Hoxhollin, i cili është një besimtar praktikant, një mik i mirë gjithashtu dhe ka qenë kryetari i Komunitetit Shtetëror të Kulteve në periudhën 2013-2015. Pjesën e parë të programit folëm për domethënien e një dite si kjo e sotmja, pra dita e Fitër Bajramit, e cila jep fund muajit të madhërueshëm të Ramazanit, ku gjithë besimtarët praktikant agjërojnë si një shenjë e sakrificës ndaj Zotit dhe rifillimit pastaj në ditën e Bajramit gjithçka nga e para. Nëse perifrazova sakt atë që thatë në pjesën e parë. Flasim pak pjesën e dytë për islamin dhe marrëdhënien që shqiptarët kanë me të. Tregove pak në pjesën e parë eksperiencën tënde personale, kur diku nga 88-a gjyshja të foli për islamin dhe ti fillove gradualisht të futesh në fe e cila ka qenë ndaluar. Kemi qenë vendi vetëm ateist në botë ku besimi është luftuar me dhunë nga diktatura. Si e sheh reislamizimin e Shqipërisë mbas viteve 90? Do ta ndaj në dy faza. E shikoj tani shumë të mirë dhe më përpara domethënë që mbase erdhi bashkë me një pjesë të traditës së vendeve arabe. Çfarë do të thotë që për shkak të formimit të elitave, për shkak të formimit të elitave, por edhe për shkak të njerëzve të cilët në fillim fare erdhën në Shqipëri nga bota arabe për ta sjellë islamin në Shqipëri. Nuk është, këtu dua të lavdëroj gjithë njerëzit, po sidomos të vjetrit që kanë duruar dhe kanë arritur të mbajnë atë islamin tradicional. Dua të falenderoj gjithë shoqërinë shqiptare, që mbase ndonjëherë edhe me presion të tepruar, por edhe të pa tepruar, arriti domethënë që të sjellje. Shiko, se po të lexosh për shembull për mua nuk studiues të huaj të cilët flasin për islamin ballkanik e shohin atë shumë të lidhur me
frymën tolerante të viteve të mëvonshme të perandorisë osmane. Pra mbas periudhës së ndërprerjes së xhihadit, humbjes në portat e Vienës, perandoria osmane pranoi subjektet e saj siç ishin, duke mos ushtruar më konvertime detyrimisht të dhunshme, duke u njohur të krishterëve miletet e tyre, pra organizatat e tyre, dhe duke futur edhe një frymë deri diku tolerante të besimtarët mysliman, që përkthehet edhe me bektashinjt. Për mua, termi më i gabuar, çfarë e bën islamin e ul në nivelin njerëzor, është kur e ndajmë atë në islam modern, islam i rinovuar. Islami është një. Por mua do të shoh ti vetë the islam tradicional shqiptar. Islam tradicional duke lavdruar pjesën e brezit të mëparshëm, të cilët normalisht kishin krijuar një lloj tradite. Kurse në mendimin tim, Islami është i njëjtë. Në qoftë se do t'i kthehemi, ka dallime? Po nuk ka fare dallime. Dgjoj, Islami merr ngjyrat, por në përgjithësi kur merr ngjyrat dhe merr traditat. Po nuk ka dallime, ke fjalën për dallime dogmatike, nuk ka dogmatike. Shiko, Islami ka dy gjëra. Nëse e merr si dogëm, ti nuk plotësohesh me Islamin. Nëse Islamin e shikon si sistem jetese, ti je shumë i plotësuar me Islamin. Çdo të thotë dogëm dhe sistem jetese. Dogëm është për shembull që ti merresh me gjëra hy me djathën, din me të majtën, ka thënë kështu dhe i ristrikt diçka duke mos analizuar atë me kohën, me vendin, me terrenin, me të gjitha komplet, dhe ti nganjëherë detyrohesh unë i bie murit me kokë, një sekondë s'është mur përpara. Kurse kur e ke atë sistem jetese, ti jeton, ti kthehesh tek ajo që tash rrandë e parë, që ndalon tek e kuqja, se thon një sekond, nëse s'ka policë është Zoti, mos e hidh këtë letrën tokë. Pse? Se dikush tjetër do vi ta marrësh pastruesi. Ti megjithëse ai mund ta ketë detyrë, po pse do ta mundosh ti? Merre letrën dhe hidhet te kush i plerave. Pra, nëse ti jeton Islam sistem jetese duke pasur gjithmonë shikimin e Zotit pranë, neve sot nuk do ta kishim Shqipërinë në këtë lloj forme që mbas viteve 2000 e patëm djegje të pyjeve. Ne jemi njerëzit, domethënë që e kemi shkatruar në mënyrë më të tmerrshme vendin tonë. Nëse ai personi kur ka shkuar natën ta djegë pyllin, për pak përfitim qymyr, ose për të mbjellat, ose për diçka, sikur ta kishte menduar vetëm një sekond. Shikimin e Zotit nuk do ta kishte bërë kurrë, pak besim të kishte pas brenda shpirtit të tij. 50 vjetet e komunizmit e kanë shkatruar totalisht me njeriu e ri socialist, me një lloj mutacioni të çuditshëm, ku dhe sot e kësaj dite nuk po marrin dot veten. Pra, largimi totalisht i brezit të pjesës shpirtërore, sepse kudo në botë, po hik në Europë, në kudo, nuk arrin dot ta gjesh në këtë lloj forme që të njëjtat sasi shirave ti ke që të përmbyten sot qytete, sepse janë ndërtuar në ndërtime pa leje në përfusha që më përpara të paktën nuk i lejonit ndërtoheshin. Mirë, po kjo çka ka ndodhur? Prerja e pemëve, depozita e ujit, sjell përmbytje. Do të thënë jemi njerëz që kemi shkatruar vetë të vend. Dhe unë e lidh shumë me pjesën e besimit, sepse sikur pak të ndalosh, duhet ta shohim besimin si një kod normash morale. Ky është sistem jetese. Ti jeton. Edukata morale që bënim diku në shkollë. Edukat morale, po e disa edukata morale ishte të tremb me policin, po e di çfarë trembi është me Zotin? Se të imagjinosh ti se çfarë gjunafesh mund të marrësh ti me prerjen e pemëve dhe aty ka fëmijë që ti i ke lënë pa shtëpi atje? E kupton se sa e thellë mund të futesh te kjo pjesë? Pra, po flasim për një Zot që ka krijuar qiellin, tokën, ka krijuar tokën, i ka lënë njerëzit më këmbës, i ndau në kombe dhe fise që ata të shkojnë mirë me njëri tjetrin. Ilir, nëse nuk ka dallime dogmatike Islami, atëherë si shpjegohet që kur vjen në mbush ujtin aty në fund fare ta thash vetë rrandë parë. Ti vetë më the, po dakor, ti vetë më the që në vitet 90 ndodhi për shkak të formimit të elitave në vende të tjera. Që vinin do të thënë, tani do mos fshihemi mbas fjalëve. Absolutisht. Islami që praktikohet në Ballkan, duke përfshirë dhe Shqipërinë, nuk është Islami i njëjtë, ose të paktën nuk ka qenë kohën kur Islami ishte më i gjallë në shqiptare, se sa që është aktualisht mbas 50 viteve ateizëm, në vendet e Gjirit Persik. Dakor? Islami i Gjirit Persik nuk është i njëjtë me Islamin në vendeve magrebine, për shembull. Apo me Islamin në Turqi. Nëse do të marrim gjithmonë, absolutisht i qëndrojmë që nuk fshihemi pas fjalëve dhe nuk do të gjesh deri në fund të emisionit asnjë sekond të fshihur pas fjalëve. Pse? Sepse duhet ta trajtojmë mirë këtë çështje. Në rast se gotën e ujit do ta mbushim direkt nga burimi,
ti do ta kuptosh shumë mirë se çfarë deviacionesh kanë marrë Islamin në të gjitha vendet. Pra, në rast se nuk kemi marrim Islamin, po themi kemi dy rryma të mëdha mendimi. E marrim në burim. Kemi shiitët, kemi wahabistët, kemi sunitët. Këto nuk janë rryma që janë që tek burimi. Shiko, ato të cilat devijojnë në momentin rrymat gjithë mundohen të marrin ujin e burimit. Gjithë thonë ne jemi të vërtetët. Po të shikosh, për shembull unë veten time nuk e lejoj ta quaj në asnjë lloj rryme. Unë them jam thjesht musliman. Nëse ti do më etiketosh mua dhe thuash ti e kështu, unë nuk e pranoj kurrë. Arsyeja pse? Sepse Islami është shumë më i gjerë se sa mendimet e dikujt edhe të rrymave. Ço do të thotë? Të gjithë mund të thonë të vërtetën, por fshehin një pjesë tjetër të saj. Tani, po marrim si shembull, të gjithë vendet arabe që kanë pasuri dhe i kanë që të gjitha. Më shpjegon dot se si këto mbretër, këto njerëz marrin si shembull profetin që vdiq i varfër? Më ka bërë gjithmonë përshtypje që në përgjithësi nga jeta profetike shumë pak flitet për mënyrën se si ai jetonte në atë pjesën e varfërisë. Nga mënyrën se si ai zgjodhi gjithçka të përkushtohej njerëzimit. Në përgjithësi profetët nuk ka pas ndonjë profet që të ketë jetuar i pasur. Ka pasur profet që jetuan pasur sepse ke pasur për shembull rastin e Davudit që ka qenë mbret, ke pasur profet që kanë jetuar të pasur dhe kanë vendosur ligjet dhe rregullat strikte, ke pas për shembull Solemonin që ka qenë mbret, kështu që jo, më thënë kush është ideja? Ideja është këtu që një islam i pastër dhe nëse do të praktikohej realisht ashtu siç është në kohë, siç e ka praktikuar profeti, sot do kishte paqe. Në rast se ne do ta marrim dhe ja gjatë rrugës kthehet në interesat, për shembull dikujt që do të mbaj pushtetin, dikujt, ne kemi dhe sot njerëz që nuk kanë lidhje fare me Islamin të interpretojnë Kur'anin në mënyra të. Ka qenë disa herë në Mekë, duhet të thënë Arabia Saudite, një nga vendet më pak demokratike në botë, është depozitar i 3 vendeve të shenjta, Mekës, Medinës dhe Mekës Medinës. Mekës dhe Medinës. Pastaj Kutsi është në. Po, 2. Okej. Këtu janë në Mekë. Po. Në mos gaboj, po. Është ajo riti. Çfarë percepton? Unë Arabi Saudite i pëlqej vetëm Mekën vëlla dhe Medinën. Dhe çdo gjë tjetër abstragon nga çdo gjë tjetër. Nuk më ashtu, nuk po të them domethënë, po mua më pëlqen vetëm Meka dhe Medina. Dhe sigur nuk e di domethënë çfarëdo që të ndodhi në atë shtet, unë nëse do mirë mundësia aty që ta vizitoj prap Mekën dhe Medinën, unë do iki gjithmonë ta vizitoj sepse aty domethënë ndihem i plotësuar, aty kam mundësi që të bëj refleksionet me veten time, aty kam domethënë është e vetmja gjë që fjalët ikin dhe shpirti mbushet. Dhe sa herë që më thonë për shkak ndaj përshkruaj çfarë është aty, them, unë nuk mund të ta provosh vetë. Wahabizmi që fryu mbi vitet në vitet 90 në Islamin shqiptar ishte indikuar nga fakti që le të themi Arabia Saudite është depozitare, le të themi e vendeve të shenjta, e faktit që mbreti saudit organizoi pelegrinazhet e para të organizuara me shqiptarë, haxhi në Mekë. Sepse thuhet në besim në mos gaboj që të paktën një herë në jetë një njeri nëse e ka mundësinë duhet të bëj haxhillëk. Po, ka diçka domethënë që lidhet duke qenë se edhe sot e kësaj dite për shembull ka pasur një debat që ishte debat i kotë për shembull me çështjen e hënës kur do të mbyllte me 29 apo me 30 ditë. Dhe fakti që gjithmonë Arabia Saudite merrte një peshë pak më tepër ishte edhe për shkak të 2 vendeve të shenjta që ishin Meka dhe Medina. Dhe në një popull që me 50 vjet diktaturë, ne nuk mund të panjohur fare fetarisht, nuk mundet, është një cikël tranzicioni që do ta kalonim që të gjithë. Dhe neve në ato momentet e para nuk mund ta kuptonim dot se kush prej këtyre ishte Islami për shembull që mund të ishte i sjell në mënyrë të natyrshme për shqiptarët i ardhur në një mënyrë edhe i lehtë praktikueshëm. Dhe aty për shembull kishte shumë gjëra që për shembull me Islam
nuk është kusht të kishe ferexhen, ama në botën arabe kishe ferexhen e kanë kusht që ta kenë gjitha femrat. Jo të gjitha, ke vende si të gjithë, po flasim për Arabinë Saudite. Dhe në momentin që flasim për Arabinë Saudite, kjo sollet në një lloj mënyre dhe një lloj tradite tjetër, që edhe në Shqipëri fillon në një moment të shfaqen, sot nuk parashikon më, janë shumë të rralla, sepse edhe Islami tek neve kur erdhi në një formë, kur flasim Islami, flasim për atë çfarë sollën njerëzit, se gjithmonë Islami ngelet lart. Erdhi në formën asaj të pjesës së tranzicionit, ku njerëz unë kam provuar vetë, në momentin kur unë jam rikthyer në fe dhe jam kthyer praktikant, kam pasur një uri të jashtëzakonshme që të thithja sa më shumë, që të kompesoja sa më shumë me Zotin tim, që të lidhesha sa më shumë dhe isha gatshëm domethënë të merrja çdo lloj gjëje që do më jepshin njerëzit. Pastaj vjen më vonë, fillon dhe ti edhe piqesh, fillon dhe lexon. Dhe filtrimit. Po, edhe i filtrimit. Dhe tashmë domethënë gjithë kjo fat. A mund të thuhet që sot Islami shqiptar është ndikuar jo më nga Arabia Saudite dhe vendet e gjirit, aty ku ka një islam politik, le ta quajmë, por nga Ankaraja? Shiko, për mua Islami shqiptar ka paktën 3-4 vite dhe mua po më pëlqen shumë, po krijon identitetin e vet. Që kam përshtypjen që nuk ka lidhje. U fol për ndryrje nga jashtë në zgjedhjen e kreut të ri komunitetit mysliman shqiptar këtë herë në zgjedhjet e fundit. Ka pasur madje edhe kontestime. Unë shpresoj që ju duke mos qenë funksionari i komunitetit të marrësh në një lajm. Jo të marrë në një lajm, të mund të sqarojmë publikun për këtë pyetje shumë konkrete që ju bëra, për rrymat dhe ndikimet në Islamin shqiptar. Të paktën është përfolur një përplasje mes pjesës Erdoganit, do të thënë përfaqësues qeverisë shtetit turk, edhe të grupit të Fethullah Gülenit. Pra nuk kemi pasur të rrymave të tjera, pasi ato tashmë do të thuhet se janë inekzistente në këtë pjesë, pra njerëzit e kanë pëlqyer shumë mirë këtë pjesën e Islamit që është sot, dhe ishte një të paktën flitej për një përplasje të këtyre dy rrymave. Duhet dim diçka që Komuniteti Mysliman është një institucion që pak mirë apo keq në të gjithë formën krijon gjithmonë debat në zgjedhje. Arsyeja që krijon debat në zgjedhje është që të paktën minimalisht aty funksionon një lloj demokracie. Sepse ndryshe për shkakun në vendet e tjera zgjidhen, emërohen dhe nuk krijon fare debate të tilla. Këto kanë pak a shumë. Debati shkon deri në një pikë. Po jo, kanë një plastiku të rigjit, por nuk futet. Po kanë edhe një pjesë që këtu zgjidhen nëpërmjet këshillave të xhamive, zgjidhen pastaj nëpërmjet imamëve, pastaj imamët zgjidhin myftit. Pra ka një lloj shkalle ku arrin deri diku të përçohet një lloj mendimi. Sesa, asnjëherë nuk është vonë, asnjëherë nuk është fundi, domethënë që themi që kjo është më e përkryera. Por realisht është i vetmi komunitet që të paktën ka zgjedhje deri diku, domethënë që njihet edhe nga pjesa. A arrin komunitetit të kontrollojë të gjithë subjektet? Mendoj se ka marrë shkas nga rastet më të fundit që kanë mbushur faqet e kronikave për xhami të dalë jashtë kontrollit. Tash domethënë thjesht, nëse duam thjesht neve si media ti pompojmë, edhe thjesht i rikthejmë dhe i herë vëmendje, okay, por realisht domethënë situata është shumë herë më mirë se më përpara. Komuniteti Mysliman arrin t'i ketë tashmë të besoj se duke mos qenë më edhe në funksionin që kanë pas përpara, po edhe në marrëdhëniet me Komunitetin Mysliman, por e shikoj situatën sepse tek e fundit fare duke qenë praktikante, duke qenë pjesë e besimit, arrin të marrësh domethënë edhe një lajm ose informacion. Cila rrymë triumfoi në zgjedhjet e fundit, gylenistët? Jo. Kam përshtypjen që personi që është zgjedhur është person që ka mbaruar Ezherin në Egjipt. Kam përshtypjen që do të jetë kandidaturë konsensuale, që nuk do jetë përfshirë në pjesët e grupacioneve. Kam ndjekur domethënë deklaratat. Parasysh edhe kush ka paguar për xhamin. Edhe deklaratat e Myftiut të Tiranës në atë kohë, por kam përshtypjen domethënë që janë diçka që janë edhe pjesa i çik dhe emocionale pas zgjedhjeve të gjitha komplet që krijojnë këto debatet. Shiko, Komuniteti Mysliman ne kemi të gjithë dëshirë ta shohim në nivelin aty ku duhet të jetë. Dhe unë shpresoj që është i varur nga burimet e financimit. Në kush të paguan, producenti që paguan për një film ndikon në regjisorit vizionin e tij për filmin deri diku. Në rastin konkret, kjo xhami është bërë me financime të Ankaras.
Nga populli Turqisë, po. Populli Turqisë, dakord. Po me vullnetin e qeverisë turke. Patjetër. Kështu që a është Komuniteti Mysliman shqiptar indikuar nga kjo? A duhet kemi frikë nga kjo apo absolutisht jo. Absolutisht jo. Komuniteti Mysliman i Shqipërisë përkundra të biles, nëse do të kishte bërë realisht më thonjza atë servilin do të kishte marrë shumë më tepër fonde se ç'duhet, siç ka marrë. Sepse një nga gjërat për shembull që kam dëgjuar kohët e fundit është kritika për arkitekturën, është një xhami i stilit otoman, ndërkohë që ka qenë ideja për të bërë një tjetër xhami disi më moderne mbas. Unë kam qenë për atë tjetrën, them drejtë. Ke qenë për atë tjetrën. Po, kam qenë për atë tjetrën, ka pëlqyer. Bibliotekës Brava bibliotekës ka qenë një projekt që e ka bërë, ka qenë dhe ky Tanagolli, domethënë që është marrë goxha gjatë me atë projekt, dhe mua nga natyra më pëlqen diçka që ekstravagante, diçka që sjell njerësi dhe shikoj domethënë sepse thjesht e ngulur në këtë lloj pike, domethënë e shikoj gjithmonë që Islami jo evolon, por gjithmonë është ajo që i paraprind gjërave dhe zakonisht objektet e kultit janë objekte që e çojnë se ku do të shkojë qyteti në të ardhmen. Dhe duke qenë se ai ishte një xhami shumë moderne, biles domethënë nganjëherë në një moment do krijonte edhe një kuriozitet jashtëzakonshëm dhe për turistët dhe për gjithë. Çfarë është kjo? Kishte edhe një kopsht shumë të bukur ku do mbilleshin pemë, aq herë sa ishte përmendur në Kur'an, për shembull hurma, aq do mbilleshin hurma. Domethënë do kishte elemente të bibliotekës, do kishte elemente nga më ndryshme dhe unë isha për atë. Them drejtën. Pastaj janë financimet, janë mënyrat, janë Kryetari i Bashkisë Tiranës për shembull kishte nxjerrë një foto, kishte vizituar, ka dalë më zbuluar, le të themi, në këtë foto, është foto reale kjo, e bërë në fazës aktuale të punimit. Tani unë nuk e di sa do të shkoj me pjesën tjetër të qytetit, por realisht për si xhami është madhështore. Është e bukur, është funksionale, të them drejtën, çdo ditë të premte është me keqardhje, shumë ndonjëherë kur nuk kam kohë ta kap në kohë dhe shkojmë pak me vonesë, detyrohemi të falemi në trotuar, po ndihemi turpruar, sinqerisht ndihemi turpruar në momente kur dikush taksapaguesi rregull do të kalojë në trotuar dhe nuk ka mundësi se ja kemi. Domethënë kjo xhami do t'i përmbush një pjesë të nevojave të besimtarëve, të hapësirë, falje. Besoj se atë që unë kam merak dhe kam të jashtëzakonshëm, ku shpesh ditëve të premte parkohen dysh makinat para xhamive, ku zen trotuarët dhe qytetarët e thjeshtë cilët nuk janë praktikantë, nuk kanë mundësi të kalojnë, qoftë për 30 minuta, unë ndjej shumë të rënd këtë pjesë, shpresoj që me bërën e kësaj xhamie të lirohen, edhe trafiku të lirohet edhe pjesa e trotuarëve që janë hapësirat përbashkëta, ku kemi të drejtë që të gjithë të kalojnë. Prekim pak atë rrymë të mendimit të cilat kanë gjetur diku nga fillimi i viteve 90 shprehje publike nga ana Ismail Kadares, po përmenda vetëm Ismail Kadaren, po ka pasur edhe plot të tjerë edhe në Kosovë. Demode. Që konsiderojnë Islamin demode dhe që e shohin si të papërputhshëm me aspiratën europiane të Shqipërisë, me që Europa është ngritur mbi një traditë judeo-kristiane dhe në fakt, për hir të së vërtetës, në kohën kur diskutoi Kushtetuta Europiane, që ka qenë një konvent e kryesuar nga dy bashkëdrejtues, ish kancelari gjerman Helmut Schmidt dhe ish presidenti francez Valéry Giscard d'Estaing, u mendua që në preambulën e Kushtetutës të vendoseshin pikërisht referencë saktë mbi të shkuarën në judeo-kristiane të Europës, por më pas kjo u hoq dorë pikërisht për të mos përjashtuar dhe ata qytetarë europian sot që flasim. Në Francë, për shembull, Islami është besimi i dytë në vend, që i përkasin besimit Islam, dhe u vendos një referencë në vlerat e përbashkëta që përbëjnë traditën e historinë europiane. Mendon se mund të flitet me sa i njëjti Islamin, duke pasur dhe këtë vështrim retrospektiv të shkurtër që bëm këtu në program, mbi atë se si ishte, se si është dhe çka realisht ka qenë tradicionalisht Islami shqiptar. Mund të flitet për Islam europian, a mendon se është e përputhshme si rrymë mendimi, si besim me aspiratën europiane të shqiptarëve? Mendoj që myslimanët shqiptar janë njerëzit që e duan më së shumti futjen e vendit në Bashkimin Evropian. Sepse ata që do të arrijë që të përfitojë Shqipëria, i shërbejnë kombit, i shërbejnë vendit. Mendoj që ne patëm dhe një tur jo të shkurtër, domethënë në shtetet siç ishim në Austri, Zvicër, Gjermani, Kroaci dhe
them drejtën, Hiç Zvicrën, gjithë vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Gjithë vendet anëtare të Bashkimit Evropian, por dhe Zvicra dihet pastaj domethënë për rregullin dhe gjërat që ka, dhe them drejtën, mrekullohesh dhe thua aty asgjë nuk bie ndesh me atë që ti praktikon dhe me atë që ti ke dëshirë, se në fund fare rregullat janë ato që e mbajnë një komunitet në këmbë. Kështu që nuk e di, po unë kam ëndër, po jo vetëm unë, po shumica e myslimanëve, domethënë ne kemi ëndër që Shqipëria të arrit futet në Bashkimin Evropian, sepse mbase domethënë nuk do kemi edhe këto. E ka pranuar Europa me sa mundet ti që ke buhtuar, që ke lëvizur, që ke parë Islamin si një pjesë të vetën të tani më? Qoftë edhe nga popullsitë tani nëse do flasim për Europën. E lindura dhe të rritura nëse do flasim për Europën, si brezi dytë apo i tretë i emigracionit. Unë mund të them lirisht që Islamin në Europë mund ta praktikosh edhe më lirshëm se sa në Shqipëri. Islamin mund ta praktikosh më lirshëm se sa në Shqipëri. Dhe kjo është gjë më e bukur, mund të thotë, sepse këtu për shembull i shparë nxorret një foto me atë fëmijën. Dhe ajo është një foto fantastike. Të shikoje çfarë komentesh islamofobe kishte poshtë, domethënë që vinin nga njerëz ti çuditeshe. Pyetje e fundit për këtë pjesë të dytë të programit. Duke marrë shkas nga kjo që sapo them, a ndjen ti, a mendon se ke prekur, ke pasur raste konkrete të racizmit islamofob në Shqipëri? Personalisht jo. Ama nëpërmjet njerëzve, domethënë raste ka patur. Ka. Kurse personalisht jo. Kjo vjen nga dy mundësi, nga ignoranca, nga padituria, atyre që nuk janë besimtar mysliman, apo se kjo harmoni fetare që ne flasim kaq shumë në fakt është ajo që ne duam të jetë, por që në realitet nuk është. Kam përshtypjen se do të jenë tre. Do të shtoj edhe një tjetër, që Mbase dhe Myslimanët në momente caktuara nuk din ta përfaqësojnë veten ashtu siç duhet, duke lënë hapësira në të cilat njeriu mund të krijojnë paragjykime. Do të thotë që Myslimanët nuk kanë pse të jenë në pozicione justifikuese ose në pozicione mbrojtëse, se tek e fundit fare, domethënë ky komb edhe ky shtetformim që ne i kemi në sajt të kësaj harmonie fetare, sepse ne kemi pasur gjithmonë klerik madhështor që kanë ditur ta formojnë këtë komb dhe ta mbajnë, dhe kanë ditur t'i tregojnë pushkën edhe mbase të kombeve tjera edhe me të njëjtin besim. Mos t'i kthehemi pjesës historisë se çfarë kanë bërë katolikët për myslimanët kur është dashur për shembull në pjesën me Malin e Zi, me Serbinë, dhe kanë negociuar deri dhe me Austrinë për t'i çliruar robërit mysliman që ishin zënë nga malazezët, dhe di edhe se çfarë kanë bërë domethënë myslimanët shqiptarë për t'i mbrojtur dhe për t'i mbrojtur katolikët shqiptarë, domethënë, kështu që këto janë çështje që nuk janë thjesht hajde se ne po themi për harmoni. Harmoninë fetare kemi dhe kemi shumë të mirë, dhe kemi shumë të fortë dhe kemi shumë të bukur. Ajo të cilën normalisht e prish pak është ajo pjesa që ti e ceke më përpara. Është një pjesa asaj 50 vjeçit të komunizmit, ku akoma njerëzit nuk janë qartë, që besimi vetëm se e rregullon në shumë studime, biles që janë bërë, tani mos gabohem, nuk po i citoj, por thonin administrata të cilët janë me besim fetar, po flasim për në Europë, studim të bërë në Europë, janë shumë herë më përgjegjëse, shumë herë më të shpejt në përgjigje ndaj klientit dhe gjë, kur kanë besimin brenda. Se sa një pjesë tjetër, domethënë që normalisht mungon kjo pjesa e besimit. Kështu që unë e shikoj besimin si vlerë për ta rregulluar komunitetin dhe për ta rregulluar vendin. Mendoj se nëse ka diçka ku të gjithë politikanët tanë kanë shkuar në Europë dhe janë mburur, ka qenë vetëm pjesa e harmonisë fetare. Dhe me këtë janë mburur gjithmonë. Nuk e di çfarë kontributi kanë. Një sekond, nuk e di çfarë kontributi kanë, po me gjithë me këtë janë mburur gjithkohon. Dhe nëse ka diçka që e ka penguar sot Shqipërinë për ty në Bashkimin Evropian, ka përshtypjen. Të nderuar teleshikues, do të shkojmë në një ndërprerje publicitare, do të themi më njëherë pas pak për të kuptuar se çfarë donte Ilir Hoxholli, por jo vetëm Ilir Hoxholli, por edhe dy miq të tij të mirë, Elvis Naçi dhe Sidrit Beleri, por keni pasur edhe persona të tjerë me ju. Po, Shkabashin, Drit Tamboriçi, që keni qenë në Zvicër në këtë tur. Do të rikthehemi më njëherë pas pak për të folur pra për këtë tur europian, le të themi, me rastin e festës së Bajramit dhe të muajit Ramazanit, por edhe për çështjet e bamirësisë që Ilir Hoxholli ka shurë për zemër. Qëndroni me ne, rikthehemi më njëherë pas pak.
Rikthehemi sërish në studiot nderuar teleshikues pas kësaj ndërprerje për pjesën e tretë të fundit të programit. Jemi me Hoxhollin, kryetari i Komunitetit të Kulteve nga 2013 deri në 2015, besimtar praktikant. Na vjen sot në ditën e Fitër Bajramit, për mbyllje të muajit Ramazanit. Folëm pjesën e parë për domethënien e këtij muaji të veçantë për gjithë besimtarët musliman. Pjesën e dytë folëm pak për pjesën politike le të themi të Islamit, ku Hoxholli mbështet atë që Islami nuk ka dallime dogmatike, pavarësisht se si interpretohet në vende të ndryshme, por dhe faktin që nuk shen ndonjë mospërputhje përkundrazi midis Islamit, besimtarëve, besimit Islam dhe aspiratës europiane të shqiptarëve. Vim pak tek vizita me fundit e juaj, domethënë ju keni mbritur mbrëm në darkë sepse donit të falnit namazin sot në mëngjes bashkë me familjen, por keni qenë në Zvicër deri dje së bashku. Ja, kjo është një foto që unë ka marr lirin ta vjedh, le të themi, nga Instagrami juaj, po besoj se nuk ju vjen keq për këtë. Kjo nuk quhet vjedhje. Vjedhjen thonë za. Ju shohim në krah me Sidrit Beleri, Mirush Kabashin, Elvis Naçin, zonjën nuk e njoh. Zonja është në bashortja e Elvisit dhe është dhe Driton Boriçi, por nuk ndodhet në këtë foto. Dhe këtu jeni në një sallë Swiss Arena. Swiss Arena është një sallë është në Kloten afër Zyrihut. Po. Periferi domethënë e Zyriut, është një sallë goxha e madhe, e mbante domethënë gati 10.000 persona brenda. Po pra, e bukur është se pash edhe një njoftimin për më përpara për këtë, ku thonit për shënder të muajit Ramazanit nuk do të ketë pije dhe ushqim. Po, sepse tek e fundit fare, këtu pjesëmarrësit kanë qenë Mbase, disa prej tyre edhe s'kanë qenë agjërus, thjesht domethënë kanë pasur kuriozitetin për të ardhur dhe për të takuar dhe për të dëgjuar Elvisin, po dhe poezitë e Mirushit dhe Dritanit, por edhe disa këngë të Sidritit, domethënë. I cili në fakt në një video tuaj në elektrizoi sallën duke kënduar hymnin. Sinqerisht këtu do të them që prandaj dhe jam shumë optimist kur them që Islami jo që s'bie ndesh, po nuk imagjinon dot se çfarë mrekullie. Ishte qëllimi i këtij aktiviteti. Kjo ka qenë një aktivitet më tepër. Të bëj pak provokative pyetjen, ishte proselitizëm për të shpërndar frymën e besimit jashtë apo? Jo, kjo është në fakt, themi drejtën, kjo është edhe një lloj shenje respekti ndaj komunitetit shqiptar në Zvicër. Është komuniteti që të paktën në të gjithë hallet dhe problemet që neve ja trajtojmë pjesës. Çfarë mund të thotë Elvis Naçi për shembull, që është imami i xhamisë së Tabakëve, personave që sikur se ju thatë ju detyrimisht kanë agjëruar, ju detyrimisht janë besimtarë. Faleminderit dhe Zoti ju shpërblef për gjithë çka ndihmë që keni dhënë dhe janë ndihmuar me qindra dhe mirë familje në Shqipëri. Dhe këtë e jepon me kënaqësi të jashtëzakonshme. Dhe mund t'i thuash kujtdo, mund t'i thotë edhe kristianit aty brenda, mund t'i ketë thënë dhe një ateisti, mund t'i ketë thënë dhe një muslimani. Si u shkoi takimi? Super. Nga video, të thash një video që ke publikuar në faqen tënde, në llogarinë tënde në Instagram. Super. Ka qenë një takim që ne kemi lajmëruar vetëm 3 ditë përpara. Nga frika se mos mbidheshin më shumë njerëz dhe do të dëroheshin njerëzit të ktheheshin më pas. Pra, është një takim që është lajmëruar vetëm 3 ditë, është bërë publik në Facebookun e Elvisit, është bërë vetëm 3 ditë përpara. Dhe për 3 ditë përpara gati janë mbledhur 5.000-6.000 njerëz. Është më njëherë domethënë është. Po Mirushi me ju? Mirushi ishte pjesë e programit sepse kishte 2 poezi shumë fantastike për të recituar. Kishte Dritani, po ashtu kishte Boriçi, kishte 2 poezi prap shumë të mira, domethënë që njëra ishte domethënë e Ali Korçës, tjetra ishte patriotike. Sidriti po dihet domethënë është pjesë e jona, dhe kurse unë isha pjesë e organizimit. Sidriti duhet thënë është besimtar praktikant, kështu që nuk në përgjithësi domethënë dhe edhe Mirushi vetë shumë afër besimit. Domethënë e ka atë pjesën e besimit, se e di çfarë ndodh pjesa e praktikantit, se nga herë kur thuhet praktikant, domethënë duket sikur ka arrit majat. E disa njerëz tjerë kam njohur që domethënë që janë pjesë e besimit, por nuk janë praktikantë, janë shumë herë më të mirë se një praktikant. Çuditësh. Kështu që domethënë do doja edukata morale që themi po është edukata morale, përmendëm në pjesën e dytë. Po është besimi, besimi në Zot, se mund të vish në një moment për shembull që të thuash që është vlerë e shtuar pjesa e praktikës sepse në fund fare domethënë është një dashuri ndaj Zotit e shprehur dhe me vepër. Por nuk imagjinon dot domethënë se ajo dashuria. Prandaj unë nuk e kam qëllimin kur flasim për Islamin, nuk e kam qëllimin domethënë thjesht që njerëzit duhet të kthehen, duhet bën gjithë patjetër praktikant. Gjithë secili e ka besimin e ka individual. Unë dua që më mirë pranë meje, tani nuk e di, ti më shpjegove mua the asnjë fe apo nuk do të bësh lajm me veten tënde. Çfarë përket ti?
vetë si person. Nuk kam një problem ta them, unë nuk besoj. Jam ateist, po. Okej. Tani, unë njoh personalisht, por normalisht do kisha preferuar më mirë një Po ti di që unë jam i respektueshëm dhe gjithë njerëzve besimtarë. Nuk e diskutoj se ndryshe s'do isha këtu edhe duhet ta falenderoj dhe televizionin që na dha mundësinë për këtë ftesë, po njëkohësisht edhe juve bashkë. Por unë do kisha preferuar më tepër një komshi kristian, besim Zot se sa një ateist. Jo në rastin tënd individualisht, mos ta cekim me emra, pse? Sepse ty tash më të njoh. Po se mendoj se ai kristiani, do të thënë, nuk do ta hedhë atë koshin e plerave, ose nuk do ta hedhë atë letrën, ta hedhë ke obori tjetër, sepse mendon se pavarësisht rrugëve të ndryshme që ndiqni tek e fundit konvergoni drejt Zotit. Po se është, jo. Sa ndikon Zoti te ty për të prekur pak se jemi në minutat e fundit të programit tek ajo që ti ke më shumë për zemër te bamirësia. Domethënë që nga momenti që ti nuk merresh më me drejtimin e Komunitetit Shtetëror të Kulteve, je dedikuar bamirësisë. Kur e mora drejtimin e Komunitetit Shtetëror për Kulteve, e mora vetëm me një qëllim, të prodhoja një model e cila normalisht do ta çonte korrupsionin në zero, të prodhoja një model ku t'i bëja të gjithë komunitetet fetare bashk, dhe kur e kam arritur këtë gjë, nuk kisha më sfida më për ato institucione. Dhe të them të drejtën, kam qenë gati më shumë i respektuar nga ortodoksit, katolikët, bektashin, sa që dhe sot e kësaj dite, kur takohem edhe me Hirsin, Janulatosin, edhe tani se të pjesa katolike Indjeri ka ndruar jetë, por gjithmonë kemi një dashuri, sepse nuk e kemi parë asnjëherë, domethënë në konceptin që tani erdhi ky Myslimanët do filloj, jo, absolutisht. Dhe të them të drejtën, ka qenë një dyveçar i momenteve të mia më të mira, dhe nuk kam dashur ndonjëherë dhe nuk kam pasur ndonjëherë interesin në një rrogë në atë institucion, sepse do ta lidh me pjesën e bamirësisë. Jo, doja të mbaroj, po do të bëj pyetje duke marrë shkas nga konkurrenca, nga fjala konkurrencë. Okej, bëje pyetjen. Okej. Nëse nuk ka pasur konkurrencë në ekzekutimin, në ushtrimin e funksioneve publike, si funksionar, si drejtues, si Komitetit Shtetëror të Kulteve, a ka konkurrencë tek pjesa private e bamirësisë, duke marrë shkas nga fakti që fillove bamirësinë me fundjavë ndryshe dhe sot nuk je tek fundjavë ndryshe, po je në një aktivitet tjetër, pikërisht me Elvis Naçin dhe Sidrit Belerin, Fondacioni Firdeus. Atëherë, ta lidh dhe pjesa e kulteve. Duke që mos qenë domethënë që kisha nevojë për një rrogë, sepse tek e fundit fare domethënë njerëzit janë edhe interesat që e mbajnë domethënë në këmbë për të mbajtur familjen e tjera. Vi nga një familje që normalisht janë me prona, dhe shqyr Zotit i kam dyqanet me qeraj, i kam marrëdhënie shumë të mira domethënë me pjesën ekonomike që edhe të trashëguara po dhe të mia të vet. Dhe e kam vënë veten gjithmonë në një pozicion dhe kam thënë unë mund të kisha lindur në një qytet tjetër, mund të kisha lindur nga prindër të varfër, mund të kisha lindur pse jo i smur, mund të kisha lindur me një mangësi. Dhe vetëm fakti për të qenë falendërues Zotit, kam shpenzuar një pjesë të kohës time, po aq edhe për ta ruajtur pak sekrete, domethënë për veten time, dhe një pjesë të pjesës të ekonomisë time, dhe kam filluar që në fillim fare dhe nuk bamirësia nuk më ka lindur në këto momente. Ka lindur që prej babait tim, i cili ka mbajtur jetim dhe nuk e dinte kush. Pastaj ajo fillon të ti, është ajo pjesa e edukatës, që nuk ka qenë me imponim. Dhe unë prandaj thash në fillim dhe ta shpjegova që tek unë gjatë gjithë emisionit nuk do ta gjesh që do të fshihem. Dhe po ta shikosh fillimin dhe fundin lidhen prap. Dhe unë nuk i imponoj as fëmijëve. As babai im nuk më imponoi asgjë. Ama unë sot i ndjek hapat e tij. Dhe vendosa domethënë që të isha pjesë e bamirësisë dhe kjo ka qenë shumë kohë më përpara. Qëllimi im kush është? Është vetëm ta përhapsa më shumë, nuk ka rëndësi. Ai ishte fundjava, ai ishte dhura dashuria, ai ishte diçka tjetër. Në gjys, domethënë janë shumë nisma të tjera të cilat i kanë fryzuar dhe ta nisin. Janë rastet për shembull tani po flasim në një niveli tashmë shumë më të lartë, siç është Fondacioni Firdeus, siç është Elvis Naçi si figurë, me qindra shtëpia të ndërtuara. Raste shëndetësore të mbyllura. Fondet vijnë gjithë nga ajo që ti pe nga i komuniteti mrekullueshëm shqiptarëve në Europë. Komplet. Do me thënë bëni mbledhje fondesh. Patjetër, ne shfaqim në mision, gjithë janë me numra në llogarie bankare, pra 3 janë mënyrat që mund të kontribosh. Është në llogari bankare, është nëpërmjet PayPalit dhe nëpërmjet GoFundMe's.
Dhe të treja këto futen në llogarinë fondacionit Firdeus dhe njëkohësisht në të njëjtën gjë edhe dalin, siç blehet shtëpia, futet me faturë, kaq lekë kanë futur, kaq lekë kanë dalë dhe çdo gjë bëhet transparente sepse qëllimi jonë është që kjo të ketë jetëgjatësi. Të ketë jetëgjatësi dhe të jemi në rregull në radhë parë edhe me ligjet e shtetit, se ta shpjegova edhe në fillim që i trembemi Zotit tek semafori, jo më tek gjërat që këtu janë aq edhe më të prekshme dhe aq edhe më të ndjeshme. Dhe ai komunitet të cilët e meritonte atë tribun, në cilën kishin ardhur me mira njerëz për ta parë, në të gjithë të pajisur me nga një flamur shqiptar, dhe duke qenë domethënë sepse nuk mund të rrim më tani të presim dhe themi çfarë do të bëjnë tjerët për neve. Iku koha kur pritnim me atë idenë e çekut bardh që do na vinte në fillimet e demokracisë, jo, Shqipërinë do ta bëjmë vetë. Shqiptarët e njohin filantropinë? Shumë. Është e vërtetuar që e njohin shumë. Është në fazat e para. Në formën e asaj që në gjuhën e besimtarëve musliman njihet si sadaka, lëmosha, apo tani më dhe në një formë më të institucionalizuar, sikurse është filantropia në vendet perëndimore? E njohin në të dyja format, e njohin dhe në formën e sadakas, e njohin dhe në momente të caktuara, për shembull në muajin e Ramazanit, filantropia ose pjesa e sadakas rritet shumë herë më tepër dhe neve zakonisht për shembull në gjatë gjithë kohës mund marrim 1, 2 raste, 3 raste, kurse gjatë muajit e Ramazanit marrim shumë më tepër raste dhe janë më shumë shqiptarë që mbyllin një hall. Dhe ajo që është pjesa që mua e dashuroj këtë punë me shpirt është sepse edhe rastet i përzgjedhin me shumë kujdes. Që do të thotë, nëse neve tani domethënë në këto momente mbyllim emisionin dhe të thuash, hajde më çon në një familje ku është bërë bamirësia. Ti do ta gjesh atë familje të integruar, ku kujdesemi që kryefamiljari minimumi të jetë i punësuar, shtëpinë do ta gjesh po të njëjtën siç e kemi dhuruar ditën e parë, dhe familja nuk njihet më nga momenti i parë kur i kemi xhiruar ato klipe dhe se si mund ta gjejmë sot. Do të thënë integrim dhe jo për të prodhuar dembelizëm, por për të integruar shoqëri dhe për të larguar sikur 1, sikur 2, sikur 3. Dhe për shembull, zakonisht na pyesin njerëzit dhe thonë, "Okej, e pyetën Biles dhe Elvisin, i thanë sa shtëpi keni ndërtuar?" Tha asnjë tha. Po si asnjë tha nevojshojmë, po jo tha, si kemi ndërtuar ndet, i ndërtojnë shqiptarët tha. Në thjesht jemi ajo valvula, domethënë që normalisht kemi puqur dy pjesët. Dhe tjetra që po ndodh tashmë edhe shumë është që familjet me jetim që ne i shfaqim, i lidhet pension dhe janë familje që nuk e njohin fare nga krahu tjetër, ku ne i lidhim dhe ato çdo muaj për shkak marrin një pension dhe të numroj se çfarë mrekullish ndodhin në atë emision dhe në atë lloj sistemi nuk t'i shpjegoj dot. Domethënë një zemër e bardhë, një zemër e mirë dhe kam filluar domethënë përpara dhe mbase domethënë i kisha ato shpresat pak si të vakta, po jo, sinqerisht domethënë tani jam mbushur plot, do them që me Zotin para dhe ne pas mendoj se do bëjmë gjëra të bukura. Liro Xholli, shumë faleminderit. Faleminderit juve që ishit këtu me ne në këtë ditë kaq të veçantë për ju besimtarët musliman dhe unë sinqerisht duke marrë shkas dhe nga pjesa e fundit e bisedës të uroj kurajo dhe sa më shumë suksese në këtë nismë kaq të veçantë dhe prekse sikurse është filantropia. Faleminderit shumë. Nderuar teleshikues, mbas kësaj bisede me mikun Liro Xholli, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, ju kujtoj se i Ftuari vjen sërish të njëjtën deri atëherë bashkë me pafshim.